إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الهدي فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة إخواني الكرام أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل ليزا تداشون فلندريمة تاكوين فتم الله تفوشي بلوت باجة بكيمي الله تشوفشين بتدرقوارنا تي محمد عليه الصلاة والسلام mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, ajo me të cilën këshilloj veten time dhe juve bashkërisht është frika ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe që duhet që çdo kush i prej nesh me qenë prej atyre të devotshëmve dhe që e kanë frikë shumë Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse, kur robi e ka frikë Allahun e madhnushëm dhe bëhet prej të devotshëmve, atëherë ka një mysh dhe të madhe nga Allahu subhanahu wa ta'ala, ku thot, wa men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, dhe ai i cili e ka frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, do t'i japi ai zgjidhje për çdo punë. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Dhe do t'i japi atij furnizim andej nga nuk ja pret atij mendja. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Dhe ai i cili i mbështetet Allahut fuqiplot, Allahu atij i mjafton. Dhe në vijim vazhdan e thot Allahu subhanahu wa ta'ala Wa men yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra Dhe ai i cili e ka frik Allahu subhanahu wa ta'ala Do t'i japi lehtësim në gjdo pun në gjdo qështje Dhe për sëri thot Allahu subhanahu wa ta'ala وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا Dha i cili e ka frikë Allahun subhanahu wa ta'ala do t'i fali ati gjunahet dhe do t'ja bëj do t'ja japi shpërblimin ati do t'ja bëj shpërblimin shumë të madh Lezën të dashun nuk mund të arrihet takvallëku Fryka ndaj Allahut, devotshmëria nëse robi nuk i bën veprat e mira, nuk punon mirë në këtë botë. Çdo kushi noshta del nga shtëpia me kom të veta, po s'dihet se si kthehet. Noshta i mbyll syt, me flet gjumë, po s'dihet a çohesh më apo nuk çohesh.
Del hyp makinë, po noshta mund t'jenë zjarfiksit që ta hapin derën e makinës. Pra nuk e di robi, kur ngdhihet mjes se si do të ngryset, apo kur ngryset se si do të gdhihet në mjes. Prandaj ajo që i lipset çdo kujt prej nesh është që të nxitoj në bërjen e veprave të mira, e punëve të mira. Dhe në shumë ajete Allahu subhanahu wa ta'ala thot wasari'u, nxitoni, shpejtoni, fastabiqul khairat, garoni në punët e mira. Pra na nxit Allahu subhanahu wa ta'ala në bërjen e veprave të mira. Vlezën të dashun, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dhahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas, është faqur shkatrimi në tokë, fatkeqësitë e ndryshme për shkak të asaj që kanë punuar njerëzit. Pra nëse vepra e mirë do të kthehet në mirësi për njeriu, ashtu dhe vepra e keqe do të kthehet në një gjë të keqe për njeriu, në sprova të shumta e në vështirësi e tjerë. Vlezën të dashun, veprat e mira kthehen ke robi me një mirësi të madhe. Dhe për këtë gjë do të ndalemi pak duke cituar disa ajete nga Kur'ani famëlart dhe disa hadithe nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam, për të treguar se sa mirësi e madhe është kur robi është vepër mirë dhe bën vepra të mira. Për mirësive të këtyre veprave është se robi jeton një jetë të mirë në dynja. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, men amila salihan min dhekerin wa untha wa hua mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ai i cili bën vepra të mira prej meshkujve dhe femrave, do t'i japim atij një jetë të mirë, do të jetoj mirë në këtë dynja, dhe në ahiret do t'i japim atij shpërblimin më mirë se sa kanë punuar në këtë dynja. Gjë e madhe, në qoftë se ti do me jetu mirë në këtë dynja, atëherë vepro mirë dhe do të ta kthej Allahu subhanahu wa ta'ala në një mirësi të madhe në jetën tënde. Gjithashtu vlezën të dashun, prej mirësive të veprave të mira është se besimtari nuk ka frikë, ja largon Allahu subhanahu wa ta'ala frikën, brengën. E si ka mundësi me pas frik ai i cili ka për Zot Allahun subhanahu wa ta'ala? E si ka mundësi të brengoset ai i cili ka Allahun subhanahu wa ta'ala? Allahumme madhine dhe të robi ti, kur bën veprat mira i jep qetësi, rehati në shpirtin e ti. A nuk i shikojmë neve se sa shumë janë duke vra njerëzit vetën e tyne në përbot? Edhe do t'a gjesh këtë përqindje shumë të pakët në ata vende ku islami është më i shumë, më i përhap, sepse besimtari ka një qëllim në jetën e ti. Besimtari e gjen qetësin dhe rahatin e trupit në ata adhurimin, në atë përkushtimin që i bën Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe më zhdo adhurimi, Allahu me madhnin e vetë do t'ja qetsoj ati i shpirtin. Dhe si kurse e përmendëm në ajetet mësipër, o men jetë të qillahe je gjaallahu me khrëgja, dhe i cili e ka frik Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'i api ati Allahu zhidhje për shdo gjë. Pra, jime Allahu subhanahu wa ta'ala që ti t'kesh zhidhje për shdo problem të ndin. Gjithashtu vlezën të dashun, prej fryteve të veprave të mira është sa Allahu subhanahu wa ta'ala i don ata njerëz të cilët janë vepër mirë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ata të cilët besuan në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk i bën shok atij, wa amilus salihat, dhe bën vepra të mira, ata do t'i dojë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra a nuk ka mirësi më të madhe se sa të dojë ty Allahu subhanahu wa ta'ala?
dhe në hadithin e saktë, kur Allahu subhanahu wa ta'ala e don robin e tij e thret Gjebrailin alayhi salam duke i thënë, un e du filanin, prandaj duja atë, urdhër prej Allahu subhanahu wa ta'ala, zbet Gjebrili për të përcjellur lajmin tek banorët e qiellit duke u thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala e don filanin, edhe un e du filanin, prandaj dujeni dhe ju, edhe e duan atë banorët e qiellit derisa i zbret pranimi në tokë. Pra, a nuk ka mirësi më të madhe se sa të të dojë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'i urdhëroj Gjebrailin dhe gjithë engjit që me të dash? Mirë, po kjo nuk vjen kot. Kjo është frut i veprave të mira. Gjithashtu, vëllezër të dashur, prej fruteve të veprave të mira janë gradat e larta që i ka përgatitur Allahu subhanahu wa ta'ala në xhennet. Ku thot Allahu me madhin e vet, wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dha i cili vjen kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala duke qen besimtar e duke qen se ka bë vepra të mira, për ata ka gradat e larta, fa ulaika lahumud darajatul ula. Gjithashtu, vëllezër të dashur, është kënaqësia që ka Allahu subhanahu wa ta'ala për robin e ti, për atë rob i cili është dhe për mirë. Ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya. Ata të cilët besun dhe bën vepra të mira, ata janë njerëzit më të mirë. Të ka lavdëruar Allahu subhanahu wa ta'ala nëse ti, unë dhe gjithë bashkë jemi prej atyre dhe për mirëve. Gjithashtu, vëllezër të dashur, prej fruteve të veprave të mira është sa Allahu subhanahu wa ta'ala ta zgjeron riskun, ta zgjeron furnizimin. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. Ata të cilët besun dhe bën veprat mira, çfarë kanë si shpërblim? Maghfira, mëshirë, falje. وَرِزْقٌ كَرِيمٌ, edhe një rizk, një furnizim të mirë. Gjë e mirë, vëllezër dashur. E gjitha kjo për kë? Pra ata që beson dhe bën vepra të mira. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër, rasulen jetlu alejkum ajatihi ajatillahi mubajjinatin li ukhrijal ladhina amanu wa amilu s-salihati min adh-dhulumati ila n-nur. Flet për profetin sallallahu alaihi wasallam, një profet i dërguar i cili ju përcjell juve ajetet, argumentet e shumta të Allahut subhanahu wa ta'ala në mënyrë që t'i nxjerrë ata që kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira nga errësira në dritë. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, dha i cili beson në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe bën vepra të mira, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, do ta fusin në një xhenet në të cilin në kopshte që rrjedhin në të lumej të shumë përjetësisht në të, khalidina fiha abada qad ahsana Allah rizqa, dhe sa mirësi ka bo Allahu për atë rizq që u ka dhënë atyre, wa qad ahsana Allahu lahu rizqa. Gjithashtu, vëllezër të dashur, prej mirësive të veprave dhe punëve të mira është se Allahu subhanahu wa ta'ala i fal gjunahet. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammedin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Dhe ata të cilët besun dhe bën vepra të mira dhe besun në Muhammedin alayhi salam, për ata ka falje gjunahesh. Jo vetëm kaq,
por se do t'ja përsosi Allahu subhanahu wa ta'ala gjendjen e tyre, do t'ja përsosi Allahu subhanahu wa ta'ala mardhënjën e tyre në familje, me fmit dhe me gjithë njerëzit. Dhe sikur se kanë pas thonë, disa nga të parët tanë të mirë, thonte, unë e shoh ndikimin e gjunahit ose veprës keqe që bëj tek sjellja e gruas, fëmijëve dhe kafshës time. Pra, ashtu sikur se vepra e keqe ndikon në sjelljen, në marrëdhëniet familjare, ashtu dhe vepra mirë të falë ty gjunahet dhe përmison marrëdhëniet familjare midis veti. Vlezën të dashun, ai i cili bën vepra të mira, beson në Allahun subhanahu wa ta'ala, do të futet në mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatih, dhalika huwal fawzul azim. Dha ai i cili beson dhe bën vepra të mira, Allahu ata do t'i fusi në mëshirën e tij. Gjithashtu vëllezër dashun, Allahu me madhinë e vet, kur ne bëjmë vepra të mira, na nxjerr nga errësira në dritë. Dhe sikurse e përmendëm ajetin e Kur'anit, liukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ilan nur, që t'i nxjerrë ata të cilët besuan dhe bën vepra të mira nga errësira për në dritë. Gjithashtu vëllezër të dashun, mos harrojmë shpërblimin e madh që jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Do t'i bëj Allahu subhanahu wa ta'ala ata të cilët besojnë dhe u ka dhënë premtim atyre, do t'i bëj ata mëkëmbës në tokë. Dhe thot, inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Inna hadha al-Qur'an, me të vërtetë ky Kur'an udhëzon në atë që është më e mira dhe më e drejta, dhe i përgëzon besimtarët, ata të cilët bëjnë vepra të mira, se do të kenë një shpërblim të madh. Dhe së fundi, vëllezër të dashur, është mirësia e madhe dhe udhëzimi që ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala për ata të cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Që Allahu subhanahu wa ta'ala t'u japi atyre mirësi, ata të cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira, mirësi prej mirësive të ti, dhe më të vërtetë se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i donë mosbesimtarët. Prandaj vëllezër të dashun, në qoftë se ne i duam të gjitha këto mirësi, në qoftë se ne duam rahati dhe begati në familjet tona, në qoftë se ne duam që të futemi në mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala, në qoftë se ne duam të ngrejmë gradat tona në xhennet, në qoftë se ne duam që të kemi mbështetjen dhe mbrojtjen e Allahut subhanahu wa ta'ala, në qoftë se ne duam që Allahu subhanahu wa ta'ala të na japi qetësi, rahati, siguri në vetvetet tona, në këtë dynja edhe në dynjan tjetër, në atë kohë kur edhe fëmia do të thinjet prej sikletit, atëhere le ta pastrojmë besimin ton dhe ti pastrojmë punët dhe veprat tona në mënyrë që Allahu me madhin e vet na përfshi dhe të na bëj prej atyre të cilët i ka përmshirë dhe i ka përmbledhur me mëshirën e ti. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiru. Alhamdulillahi wa kafa was salatu was salam ala nabiyhi al-mustafa sallallahu wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Vlezën të dashun, i dashmi jon sallallahu alayhi wa sallam urdhon e thot, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Mos nënvlerëso prej punëve të mira asgjë, qoftë kjo dhe një buzëqeshje që t'i jep vllajtat musliman. Prandaj vëllezër të dashur, le të gërmojmë gjithsesi çfarë kemi mundësi prej veprave të mira me bë. Mos nënvlerëso as gjën as më të voglën dhe as më të madhen e tyre, ashtu sikurse nuk duhet nënvlerësojmë edhe veprat e liga, të cilat ndoshta mund bëhen shkak që të na i shfuqizojnë veprat tona të mira.
Pra, nga një anë robi gërmon veprat e mira dhe të mundohet të shtoj prej tyre, dhe nga anë tjetër mundohet që të shohi veprat e liga dhe të largohet prej tyre. Vlezën të dashun, dita ditës po na afrohet muaj i madhnushëm i Ramazanit, nuk kanë ngelur vetëm se më pak se 2 muaj. Tani jemi në muajin Rexhep, ngel muaj i Shaban dhe pastaj vjen muaj i madhnushëm i Ramazanit. Prandaj vlezën të dashun, më u munu që robi më u përgatit pak shpirtërisht për këtë muaj të madhnushëm. Mos të vi Ramazani dhe të hiki dhe robi nuk e përfiton atë mirësi të madhe që ka përgatit Allahu subhanahu wa taala për agjërusit. Prandaj vlezën të dashun, le të shtojmë në veprat e mira, të mundohemi që të bëhemi shkak që Allahu subhanahu wa taala të udhëzojë ndërkënd prej nesh, prej familjarëve tanë. Prandaj le të punojmë vlezën të dashun, të mundohemi që na vi Ramazani dhe ne kemi thirrur një robin ton të dashur. Në qoftë se ne ja duam të mirën njëri tjetrit, atëherë mirësia më e madhe që ti mund t'i japësh dikujt është që ta udhëzosh dhe ta drejtosh atë në rrugën e drejtë me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun me madhninë e vet që neve të na falje dhe të na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që mos të lejë në smun prej muslimanëve vetëm se e shëron, dhe çdo kënd i cili ka i siklet, ka i hall, e ka kapat e varfnia vetëm se t'ja largoj Allahu me madhninë vet. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'na japi neve begatinë vetët tona, në jetën tonë, në familjen tonë, në rizkun dhe pasurin tonë. Elusim Allahun subhanahu wa taala që kështu si kur se jemi bashkarisht në bashkoj Allahu me madhninë e vetë në njën e arshit të ti. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos në gjej neve vdekja vetëm se duke qenë musliman. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ju alecoj halët dhe sprovat muslimanve kudo ku janë në ruzullin toksor. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammed. Wa aqimi s-salah.